Mëngjesi i kësaj të diele e ka zhuar qytetin e Kuçovës me një shpërthim, i cili ka rezultuar fatal për një 84-vjeçare. Rreth orës 5:45 minuta në shtëpinë e Alie Kosova ka shpërthyer bombula e gazit e përpasoi e moshuara ka humbur jetën. Mësohet se ajo ka qenë prej vitesh e paralizuar e përpasoi ka qenë e pamundur t'i shpëtojë flakëve. Ndërkohë bashkëshorti i saj Mustafa Kosova, 86 vjeç, ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Menjëherë në vend ngjarje kanë mbërritur forcat e rendit, ambulanca dhe zjarfiksja, të cilët kanë bërë të mundur nxjerrjen e viktimës dhe të plagosurit nga rënojat. 84-vjeçari ka marrë ndihmën e parë në Spitalin Rajonal të Beratit e më pas është transportuar për në Tiranë për shkak të shkallës së rëndë të djegjes që kishte pësuar. Shpërthimi është ndier në të gjithë zonën. Në mëngjes, ndjeva një zhurmë, po e dinja tërmet. Ulan në bisht, kisha frikë se më ishe tërmet edhe shemë si shpiti. Po nuk e dinja për këte. Kur dola ta shqiposht, u thanë atje në supermarket, që është shemë shpi Alijes, ka pëtë kur Alija. Së saj që nuk e parë ndjeva, vetëm të kur doli poshtë. Që polon poshtë që ndjeva, më po kësho. Që më thua? Vetëm zhurmë, ndjeva në këtë, zjarfise, në ambulancë, saj që nuk e shusejmi shumë larkë. Dan dy pleqë, ishin shumë të mirë, edhe me qunat e tyre kemi punuar, janë shumë njerës të mirë. Por tash që dim, thonë, për bombla. Bombël gazi. Bombël gazi. Ishte e paralizuar, ajo asë që konde, asë ashtu vinde me një grua, vinde para dite, i bende për të ngrenë atyre dhe i. Me ke jetoni në banesë? Vetëm të plejtë. Me gjithatë nuk raportohet që të ketë dëme të tjera në banesa që ndodheshin në afërsi. Familja Kosova ka 4 fëmijë, 3 prej tyre ndodhen në emigrim, ndërsa ngjitur me ta jetonte edhe djali i vogël i çiftit, i cili ka hapur dyert e mortit për nënën, ndërsa për të moshuarit ishte punësuar një kujdestare. Fakt ne jemi rikthyer për të biseduar pak për këtë ngjarje, shpërthimin e bombulës në Kuçovë. Po ndërkohë nga ana tjetër mos harrojmë që ky është një shqetësim në të gjithë Shqipërinë. Ne vazhdojmë ende që të shkojmë dhe të blejmë bombulën e gazit në supermarket apo të shkojmë dhe të mbushim tek pikat ku shitet, pikat e gazit ku shitet dhe her pasere e kemi ngritur këto shqetësime dhe e kemi diskutuar. Por do rikthehemi edhe një herë sot. Do kemi mundësi të flasim me Shkëlqim Goxhën, drejtorin e zjarfikses. Mirëmëngjes, Mercedia. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për pjesë. Ndërkohë kemi edhe Grisel Zenunin, gazetarin e Euronews Albania, e kemi në lidhje live në këto momente. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Grisel. Ndodhesh përballë shtëpisë apo jo? Unë aktualisht ndodhem në vendngjarje, në banesën ku dje rreth orës 6 të mëngjesit fatkesisht ka humbur jetën Alie Kosova, ndërsa ka mbetur i plagosur bashkëshorti i saj 36 vjeçari Mustafa Kosova. Ndërkohë, kuptojmë pak, ka qenë një sobë me dru, ka qenë një bombul gazi që ngrohtë shtëpinë. Atere, ka qenë një bombul gazi dhe si që shikoni dhe pas meje pamjet e tregojnë vetë që nga shpërthimi bombulës gazit shpia është thuajse e rënuar komplet, është kthyer në një shtëpi të pabanuar dhe shpërthimi ka qenë aq i fuqishëm sa që komplet shpia, muret, kolonat, një pjesë e tyre janë shëmbur totalisht. Grisel, a ka informacione se i përket edhe për masave të bombulës së shpesh është diskutuar që janë dhe këto bombulat e vogla të cilat janë shërbejnë për kafën, të cilat mund shkaktojnë dëme, apo bëhet fjalë për një bombull nga ato të mëdha, të cilat edhe në fakt janë diskutuar që nuk duhet të përdoren në madhësitë të mëdha në brenda ambienteve të shtëpisë. Çfarë dihet? Siç edhe e kam theksuar dhe në kronikën që bëra për ngjarjen, bombla ka qenë bombë e madhe 10 litroshe, ndërsa ka ndodhej në ambientet e kuzhinës brenda në banesë. Në mëngjesin e dieshëm zotria i cili ndodhet në spitalin e Tiranës aktualisht në gjendje jo të stabilizuar për jetën, sipas familjarëve gjendja Mustafa ndodhet në një situatë që ende pritet nga doktorat që të vlerësohet për shkak se nuk ka dalë nga rreziku për jetën. Bombula ka qenë në ambientet e banesës, bombul e madhe, 10 litroshe, fatmirësisht nuk kam ardhur direkt pas shpërthimit dhe kam arritur që të kem edhe pa
pamje të, të bombës e cila shkaktoi edhe shpërthimin. Bombla ka qenë e madhe, bombull 10 për ta kuptuar pak, ndoshta për t'i dhënë edhe pak publikut iden, se të pyeta pak më përpara, është një bombull që përdoret në sob, pra është nga këto bombullat e mëdha jeshile, janë këto bombullat pak më të vogla ngjyrë portokalli, edhe ato janë komentuar madje nga zjarfiksit se her pas here janë të rrezikshme. Po. Sepse bëjnë kombinime nga më të ndryshme. Bombla campingu tuaj që ti atë. Bombla campingu. Që dhe modifikohen hera herës. Çfarë është tjetër problematik? Jo, jo, ka qenë bombull e madhe, bombull që përdoret në sob gatimi. A është është e njohur kjo metodë në atë zonë, pra për gatim, për ngrohje? Absolutisht, shumica e familjeve në qytetin e Kutçovës gatuajnë me gaz, kjo për shkak sepse shumë individë dhe shumë familje zgjedhin si mënyrën më të lirë, jo shumë të kushtueshme për të gatuar, sesa të gatuash me elektricitet apo të gatuash me dru, që tashmë nuk janë shumë të ralla familjet që bëjnë. Ndaj shumica e familjeve kanë zgjedhur të gatuajnë me gaz dhe jo pak herë kanë ndodhur situata tilla, pavarësisht se ngjarja tragjike e dieshme po, mori. Po për ta kuptuar pak Grisel, duke qenë se kanë ndodhur, ti na the orarin. Na the orarin, ka qenë ora 6:30 e mëngjesit apo jo? Jo, ngjarja ka ndodhur rreth orës 5:45 minuta të mëngjesit. Të mëngjesit. Saktësisht. Po, çfarë ka ndodhur në atë orar? Kanë qenë në gjumë? Domethënë për të kuptuar pak në atë orar, është përdorur bombula apo jo? Po, sipas të dhënave që ne kemi marrë, Mustafaj, rreth orës 5:45 minuta, është ngritur për shkak se zonja Alie prej disa vitesh ndodhej e paralizuar në pamundësi për të lëvizur. Po. Të gjitha shërbimet i bënte zotria Mustafa Kosova. Sipas të dhënave që ne kemi, zotria është ngritur për të pirë kafen e mëngjesit së bashku me bashkëshorten e tij. Kjo ka qenë edhe piknisja ku ka ndodhur nga ana teknike. Nuk kemi një informacion të verifikuar, po thonë zotria mund ta ketë përdorur për kafen e mëngjesit. Po, për kafen e mëngjesit edhe diçka në rast se mundesh, ndoshta që televizesh pa kamerë që të shohim pak edhe ambientet e tjera të shtëpisë, është e mundur? Po, ne po t'japim pak kohë, nëse do kish dhe ti mundësi për. Po, më duhet. Po. Po. Po t'japim pak kohë, kështu që ndërkohë jemi duke diskutuar edhe me zotin Shkëlqim. Her pas here kemi diskutuar që janë problem bombullat e gazit. Po. Po, çdo ditë shohim raste të tilla larg kryeqytetit tashmë? Kryeqyteti është më... Kryeqyteti ka qenë më i sigurt për sa i përket ngjarjeve me pasoja fatale për jetën. Do me thënë nuk e pas humbje jetë, por edhe kryeqytet ka pas. Tani, këtë moment që ka ndodhë Kutçovë, më përndaj në tre faza, në tre momente, dhe për dijenit të gjithë qytetarve, sepse ngjarjet që ndodhin ja të njëjta në gjithë territorin e Republikës Shqiptare nga shpërthimi i gazit. Po e nis fillimisht nga orari kur ka ndodhur ngjarja. Po të shikojmë këto ngjarje janë mbi 90% në orët e para të mëngjesit. Po të marrë rastet ku ka pas pasoja fatale për jetën, siç kanë qenë në Shkodër, në Velipoj, kanë qenë në Lezhë vitin e kaluar. Prandaj po them që për orët e para të mëngjesit. Po, po t'i them edhe si raste. Pa. Ka qenë në Velipoj, ka qenë në Shëngjin vitin e kaluar ose një vit më parë, 2 vjet më parë, ka qenë në qytetin e Selenicës në jug, ku ka qenë numri viktimave më shumë se 2. Po e lidh me orët e para të mëngjesit, sepse qytetarët në këtë që përdorin gazin duhet bërë një kujdes të jashtëzakonshëm në momentet e para që shkojnë në këto ambiente. Pse duhet ta bëjnë këtë? Sepse gjatë natës ne mund të kemi pas rrjedhje gazi dhe qytetari, jam i sigurt që qytetari ditën e djeshme ka shkuar aty, ka ndez diçka për të përdorur gazin për të ngrohur kafe, ujë, çfarë ka dashur, edhe aty ka ndodhur momenti i shpërthimit. Pra, në orët e para të mëngjesit, nëse kemi pas rrjedhje gazi gjatë natës, ambienti është i ngopur me gaz.
Dhe në momentin që ambienti është i ngopur me gaz, do vetëm një burim. Vetëm një shkëndij. Vetëm një shkëndij, qoftë edhe ndezje në çelësi të dritave dhe aty ndodh shpërthimi. Ndërkohë ndjekim pamjet live, ndërkohë që edhe komentoni mbi ngjarjen. Pastaj ka shkaktuar shumë problem. Ka qenë po shpërthimi. Po, shpërthim shumë i madh, besoj që është dalluar nga personat e fjalës, sepse besoj që dhe aroma duhet jetë edhe më e fortë e gazit. Doshta kjo dyshohet që mund të jetë dhe bombula. Po ta shikoni edhe bombla nuk është e dëmtuar sepse gazi gjithë ka rrjedhur. Prandaj thash do ta lidh në tre momente. Momenti i parë është ora orët e para të mëngjesit. Po e vazhdoi dhe po theksoi këtë sepse ne jemi në prag të turizmit, që fillimi të turizmit dhe ato ngjarje me pasoja më të mëdha se sa ditën e djeshme kanë ndodhur në zona turistike. Pra në orët e para të mëngjesit, kushdo që përdor gazin në banesa, do të bëjë një kujdes të jashtëzakonshëm të ajros ambientet ku ndodhen këto bombla gazi. Jo vetëm bomblat, por edhe pajisjet, sepse mund ta vendosësh bomblën e gazit në ambientet e jashtme, por pajisjet që ti përdori ke brenda banesës. Në të gjitha këto ambiente ku përdoret gazi, duhet të ketë detyrimisht kontakt me ambientin e jashtëm. Qartë. Pra, ku do edhe guzhinave, duhet të ketë një dritare të hapur, një derë të hapur. Që të ketë aeros. Qoftë edhe një aerosje në nivelin e dyshemes me ambientin jashtë. Pra, që do të qëndrojnë fort. Që të mund të qarkulloj aerin. Po, pra, do të qëndrojnë fort e orët e para në gjithë. Edhe gazetarin ka edhe një ndërhyrje për të bërë në kosh në je pamje. Ajo është bombula Grisel, për cilën mendohet që mund të ketë patur rrjedhje? Kjo është bombula së bashku me sobën, së bashku me sobën ku bësh që ndodhesh në ambientet e brendshme të kuzhinës, ndërsa vetëm pak më parë djali i vogël i familjes, për shkak se çifti Kosova realisht kanë 8 fëmijë. Ndërsa vetë kishin zgjedhur të jetonin vetëm dhe ngjitur me familjen e tyre, kishin edhe djalin e vogël. Sa po më shpjegoj që gjatë natës ka pasur rrjedhje të gazit dhe në mëngjes, kur zotria është ngritur për të bërë kafen e mëngjesit, ka qenë edhe shkëndija e parë që i ka dhënë shpërtimin. Kjo ka bërë që vakumi që ka pasur brenda banesa nga gazi të marri shpërtim e gjithë banesa dhe si që mund të shikoni, thuaj se e gjithë ndërtesa është e shkatëruar, ku nuk ka ngelur as edhe një pjesë e shtëpisë që nuk është prekur nga pjesë e shpërtimit, ndërsa vetë zotria ka marr djegje në gradën 70% në pjesë të ndryshme të trupit. 70% të trupit. Ka pasur rrjedhje gjatë natës, kjo ka qenë edhe bombula që ka shkaktuar rrjedhje, siç e theksuam parë është një bombulë e madhe që përdoret për sobat e gatimit, bombulë 10 litroshe, që gjatë natës bombla e ka shkarkuar gjithë në ambientet e banesës. Shohim edhe një herë, po, na e tregoj edhe një herë pjesën e bombulës. Zotria është ngritur. Po. Kjo bombla normale që përdoret në çdo banesë. Po. Janë bombla normale. Janë zakonshme, bien shpesh. Në çdo banesë. Këto janë bombulat e zakonshme apo jo? Që lidhen me sobën apo jo? Po, që lidhen me që furnizojnë pajisjet. Zakonisht ku ndodh shkëputja? Pra ajo rrjedhje që ne flasim. Tani duhet të qëndroj asaj që nisa në fillim në orët e para të mëngjesit është problem. Ndërkohë që Griseli ka dhënë plan. Kujdese do të dovemi edhe tek gabimi që është bërë me bombën, do ta lidh me moshën e qytetarëve që banojnë aty, që kanë banuar aty. Në orët e para të mëngjesit qytetarët duhet të tregojnë shumë kujdes kur shkojnë në ambientet që përdoret gazi, le të jetë bombla jashtë edhe 100 metra larg banesës, pajisjet i kanë banesë. Pra gazi vjen aty, nëse ti ke lënë pajisjen hapur gjatë natës, aty ka pas rrjedhje gazi. Qartë. Dhe në momentin që shkon aty, ti duhet bësh aerosjen e ambientit. Veç aerosjes në këto ambiente janë sinjalizuesit e gazit që nuk kanë një kosto shumë të madhe, dhe ato sinjalizuesit në momentet që vrejnë rrjedhjen e gazit, lajmërojnë me një sinjal shumë të fortë, siç lajmërojnë edhe sinjalizuesit e tymit dhe të zjarrit në ambientet të thjeshta. Dhe sa kushton? Që keni ide edhe qytetarët cilët mund të duan ta marrin? Ajo kushton pak më tepër se 10 euro dhe vendoset shumë afër bombës gazit ose pajisjes që përdoret për gaz. Është efektive, jep gjithmonë rezultat? Patjetër, është shumë efektive. Pra njofton nëse ka rrjedhje gazi. Po, siç njoftohet edhe smoku në ambientet të ndryshme që i vendosim në tavan, ashtu është edhe sinjalizuesi i rrjedhjes së gazit. Për rreth 10 euro është një shifër. Po është një shifër. E përballueshme besoj edhe për ata të cilët kanë zgjedhur që të blejnë bombull gazi. Sinjalizuesi i rrjedhjes gazit duhet vendoset në çdo ambient. Gatim. Në çdo ambient. Pra atë që tham deri tani është që ambientet ku përdoret gazi dhe bomblat ku bomblat mundësisht janë jashtë banesës ose jashtë bizneseve, ndërsa ambientet ku përdoret, ku janë pajisjet, duhet të ketë sinjalizues të rrjedhjes gazit.
e dyta, edhe e treta. Kur shkon në këto ambiente, pa tjetër që duhet bësh të shikosh ajrimin e këtyre ambienteve, të bësh ajrimin e këtyre ambienteve dhe të mundohesh që këto ambiente të kenë kontakt me ambientin e jashtëm. A mund të ndodhë që ti mos ta ndjesh atë rrjedhjen e gazit, ka raste që... Po jo, nuk ndodhë, sepse ajo ka aromë, ka aromë, po plus që në momentet që esh edhe sinjalizusja, ka një sinjal shumë të fortë, shu që njofton ty që ka rrjedhje gazi. A qartë, prandaj po qëndroj fort, sepse mund të kesh rrjedhje gazi, mund të jetë ambienti mbushur plot me gaz, mund të kesh një bot, një autobot, të gjithë të rrjedhur në rrugë, në pika të ndryshme, në ambiente të mbyllura, të hapura, nëse nuk ka një shkëndi, nëse nuk është burim i zjarrit, nuk ka zjarr. Pra ne kemi pas ngjarje në territorin e Bashkisë Tiranës, që edhe autobotet janë dëmtuar gjatë transportit ose gjatë furnizimit, menjëherë kemi siguruar perimetrin sepse punonjësit e këtyre bizneseve janë të trajnuar, nuk lejojnë që të futen automjetet të ndezura në këto ambiente. Kemi shkuar ne me presion në ujë, kemi bërë shpërndarjen e gazit. Ju e dini shumë mirë në zonën e kombinatit para 3 vjetësh ndalet kombinatit që pati një shpërthim masiv gazi. Vërtet. Ne u ofruam atje me më shumë se 10 automjete dhe edhe automjetet tona i lam në një distancë shumë të largët nga gazi që kishte rrjedhur dhe përdorëm tubacionin që luftuam dhe nuk ndodhi asnjë shpërthim. Pra, kjo shkëndija që ne thamë që shkakton shpërthimin. Kujdesi qytetarëve në këto momente të jetë të vëmendshëm, asnjëherë nuk do të humbja e jetës. E falenderojmë edhe Griselin. Grisel, faleminderit që ishe me ne live për gjitha detajet. Të kalojmë tek momenti i dytë, që tha momenti i dytë, qytetarët që banonin në këtë banesë janë të moshës tret. Ne kemi thënë edhe herë tjetër bashkë edhe në këtë studio. 84-86. Po pra kemi thënë në këtë studio, kjo mosh tient të përqendruar qytetarët dhe të zbatojnë me korrektësi. Kjo mosh nuk duhet ta ndrojë vet bombën e gazit asnjëherë. Sepse në këtë mosh ta sjell biznesi bomblën e gazit aty ose shkon vetë blen diku bomblën e gazit dhe vetën banes e monton. Po ku është kjo mosh për ta montuar? Mirë, se kanë montuar mirë. Po patjetër, un jam i sigurt që ata do ta tregojnë që kjo bombël duhet të jetë mbushur ditët e fundit. Domethënë presioni në këtë bombël ka qenë i madh. Nuk është se kjo bombël është mbushur para një muaji dhe ka qenë në limite. Kjo ka qenë mbushur ditët e fundit dhe në momentin e montimit kjo nuk është bërë saktë. Po, pra jam shumë i sigurt, duke parë dhe bombën që s'është dëmtuar, jam shumë i sigurt që aty ka pas një lëvizje të tubit që bashkohet me bombën. Pas është bërë mbërthimi, mbyllja mirë. Jam shumë i sigurt që aty ka qenë edhe rrjedhja gazit. Po vjetërsia e bombulës së gazit ka ndonjë lloj? Jo, nuk ndikon fare, po ndikon patjetër, ato janë me standarde dhe po duhet të zbatojnë gjithë ato standarde që bombla duhet të jenë të reja, të sigurta dhe me sa shohim kjo bombë është shumë e sigurt sepse nuk ka as çarje, as coptim, as gjë. Un jam shumë i sigurt që gazi këtu ka rrjedhur aty ku bashkohet tubi me bombën. Hetime do ta tregojnë, por atë që dua të theksoj unë është që moshat e treta duhet u shërbehet deri në fund ndrimi i bombës gazit. Pra ti janë këto kompani që bëjnë mbushje dhe rimbushje në bombave të gazit me punojësit e tyre, të shkojnë në banesën e qytetarit dhe t'ia montojnë tamam me standarde bombën e gazit. Mundësisht në këto mosha të jetë detyrueshme. Pra të jetë detyrueshme nga vet bizneset, sepse ne nuk mund ta bëjmë edhe me ligj, nuk ka asnjë legjislacion. Po vet bizneset, shërbimi dhe kultura e. Po nëse e dërgon bombën deri aty një punonjës, nuk ma merr mendja që ka kaq problem edhe që lidhi. Edhe pak minuta, deri në 5 minuta vjen. Shumë pak minuta, shumë pak minuta. Një gjë po më bën të përshtypje. Kaq i fortë jetë ky shpërthim sa që ka shkatëruar gjithë shtëpinë. Faktikisht edhe për masa duken shumë të mëdha, por ajo që do të thosha unë është që bombla ka qenë mbushur ditët e fundit dhe pothuajse gjithë gazi ka qenë në ambiente të hapur. Por ajo që mendoj unë, mendoj që guzhina ka qenë hermetike, mbyllur dhe në momentin e shpërthimit ka dhënë efekt. Pra pa dritare, sikur se thatë Filip, s'ka pas mundësi. Po, nuk ka pas asnjë kontakt me ambientin jashtë. Nëse të na kthejmë prapë te pika e parë, ajo që tham, në çdo ambient ku ke bombla gazi, ku ke pajisje që përdorin gaz, duhet të kemë patjetër një kontakt në ambientin e jashtë. Edhe diçka në fillim e pyetëm të gazetarin ton sa i përket llojit të bombulës së gazit dhe përmendet bombulat e kampingut, të cilat hera herës edhe mund të modifikohen.
Mund të modifikohet për të marrë një shërbim. Sa të rrezikshme janë ato krahasimisht me këto bombula që ne shohim? Ajo në asnjë mënyrë nuk e kemi thënë prapë edhe këtë herë tjetër, bomblat e kampingut asnjëherë nuk duhet përdoren në ambientet familjare. Nuk i kanë kushtet e sigurisë siç i kanë këto bombla që ne shohim aty. Pra janë akoma edhe më të rrezikshme se sa këto. Po thuajse 70% raste në territorin e Bashkisë Tiranës janë ato bombla që na shkaktojnë probleme. Janë ato portokallit që janë pak më të vogla se sa kjo bluja që ta japin pak edhe indikacion se si janë edhe ato ngjyrë, ato bombla përdoren vetëm për kamping kur je në ambiente jashtë qytetit që përdoren në momente të caktuara, nuk janë ato bombla për të përdorur në ambientet e banesave. Por ajo që do të thosh, ato bombla kategorikisht nuk do të përdoren. Ajo që do të thosha në vazhdimsi është që për moshat e treta detyrimisht kompanitë që shërbejnë duhet të bëjnë ndrimin e bombës në banesë sepse mbrojmë jetën e qytetarëve. Pra, e nisëm me kushtet që dhe me kujdesin që duhet tregojmë qytetarët, në themi për këto moshat të treta që ndodhin në banesat e tyre shumë herë këto raste, për arsye që ne thamë lartë. Dhe treta është mbushja dhe rimbushja e bombave të gazit. Po. Mbushja dhe rimbushja e bombave të gazit duhet bëhet në pika të autorizuara. Nuk duhet bëhet në autogaze, ku mbushen automjetet, të shkosh, shikojmë rëndom edhe në qytetin, edhe në Tiranë shikojmë, që qytetarët shkojnë e mbushin afër banesës ku është një autogaz nuk e ka iden se si funksionon dhe si rimbushet bombla gazit. Ai është punojës. Cili rreziku, pra ky është rreziku. Ai është punojës që ai mbush ndoshta ndonjëherë dhe nuk e di se sa e ka kapacitetin bombla dhe mbush më tepër se ç'duhet dhe presioni i madh i bombës bën edhe shkputjen e tubit gjatë natës. Prandaj thash që këto rrjedhje ndodhin zakonisht ditët e para që ndryshojnë bomblat, se presioni i bombës shumë i madh. Pra, mbushja dhe rimbushja duhet të bëhet në pikat autorizuara. Ne kemi vite që e themi këtë, qytetarët duhet të tregojnë shumë kujdes, gjithashtu edhe kompanitë që bëjnë shitjen e gazeve të lëngshëm dhe të gazeve dhe të karburanteve, nuk duhet bëjnë rimbushjen e këtyre bomblave në pikat e karburanteve. Edhe duhet ta kenë ndaluar, domethënë duhet filloj që nga ata. E kanë të ndaluar, por më shumë e shohim për shkakun që të ndodh në zonat urbane apo në zonat rurale. Shikon, në zonat urbane unë shoh në Tiranë që zakonisht shpërthimi i këtyre bomblave nuk ka pas rrezik shumë të madh, qytetarët e tregojnë një farë kujdesi e vendosin bomblën në balkon, vetëm ka pas shpërthime në momentet që i përshtasin balkonet për kuzhina. Për i ndryshojnë pak. Që i bashkojnë. Po, pra nuk që e mbyllin. Po, kështu është, nuk ka pas. Ndërsa në zonat urbane, unë e thash edhe në zonat rurale. Qytetet vogla ndodh që i kanë ambientet të mbyllura për vetë kushtet ku jetojnë. Nuk janë katet larta që t'i mbajnë të hapura dritaret ato dhe prandaj gazi i mbajnë pak edhe për çështje sigurie, pra ti dyert dritare mbyllur. A është akoma më rrezikshme në rast se jeton në pallat? Edhe ndodhesh ndoshta edhe lart në kate, në rast se ndodh një shpërthim i tillë, qoftë edhe për banorët e tjerë të pallatit. Apo shtëpiat private janë pak më të sigurta. Në pallate nuk mund ta themi një gjë të tillë sepse tham atë që tham lart, pothuajse në katet e larta të gjitha apartamentet ajrosen, janë me ajër edhe këto bombla. Ajrosja është një pjesë më transhishme. Patjetër, patjetër, atë që tham pikën e parë, e tham, ajrosja është pika më e rëndësishme, pra nëse ambienti ku ndodhet bombla e gazit ose ambientet ku përdoren pajisjet kanë kontakt me ambientin e jashtëm, gazi ka vetin që rrin në nivele të ulta dhe shpërndahet. Nuk krijon rrezik, edhe po ka shpërthim, prandaj edhe në zonat urbane nuk ka rrezik të madh sepse gazi shpërndahet dhe largohet. Njoftuesi i rrjedhjes së gazit duhet vendoset nga profesionist apo mund vendoset nga kushdo? Mendoj që në këto mosha thash, vendoset nga kushdo, por jo në këto mosha. Në këto mosha duhet treguar një kujdes i tepruar, i tepërt nuk është asnjëherë për detyrueshëm, po e quaj. Një kujdes i detyrueshëm për këtë moshë. Më detajuar. Pra, ajo që do të thosha unë është në prag të fillimit të sezonit turistik, sepse kemi thënë edhe herë të tjera, edhe përsëri kemi pas ngjarje, në prag të fillimit të sezonit të gjithë bizneset që përdorin depozitat e gazit e vendosin këto depozita në ambiente të hapura, jashtë objektit, gjithashtu në ambientet ku përdoren pajisjet për kuzhinë, sepse dihet nuk angrohen në verë, për kuzhinën ku përdoren këto pajisje, ky ambient përgatim, pra, ky ambient duhet të ketë lidhje me ambientin e jashtëm, ky ambient duhet të ketë sinjalizues,
Dhe në këtë ambient kushdo që futet duhet të tregoj kujdes të madh, mos të shkojë atje duke pirë cigare, mos të shkojë në këtë ambient dhe në përgjumë të takoj Chelsea-n e dritave për të bërë ndriçimin. Pavarësisht se sinjalizuesi mund të ketë punuar gjithë natën dhe ndoshta për arsye teknike, sepse në këtë ambient nuk është se banojnë njerëz, ka ndaluar, pra kushdo që shkon në këtë ambient duhet sigurohet që të hap fillimisht dritare, dy herë të bëjë arimin e ambientit, pastaj të fillojë me qofte dhe ndezjen e Chelsea të dritave. Pra, as drita s'duhet të ndezë. As drita nuk do ndezë. Dhe po të tregohet ky kujdes, jam i sigurt që nuk do ndodh asnjë ngjarje në zonën turistike. Nuk do të asnjë ngjarje sepse po nuk është burimi, nuk ka zjarr. Unë mos ta bëjmë vetëm për çështje turizmi, ta bëjmë për nevojë për kujdes të gjithë të gjithë që po e them, nuk po e them për turizmi, po e them për rastet që kanë ndodhur që kanë humbur jetë qytetarësh, se ju e dini që në qytetin e Shëngjinit vitin e kaluar një familje nga Italia humbi jetën pothuajse gjithë familja. E dini shumë mirë, e dini se ç'ndodhi para 3 vjetësh në Lipoj. Prandaj po them në zonën turistike. Edhe ka ndodhur në zonën turistike ku përdoret gazi masivisht për gatim. Për shkak të kostove më të ulta? Për shkak kjo ka ndodhur 100% për shkak të moskujdesit nga ana e qytetarëve. Pra unë kam të fiksuar rastet sepse kemi shumë vjet në këtë shërbim. Ka ndodhur në orët e para të mëngjesit kur kanë vajtur po kanë hapur çepeni dikush ka qenë duke pirë cigare dhe kanë humbur jetën babë birë në Shkodër, në Velipoj që çuni iku edhe për kurim në Turqi, shkoi të ndihmonte baban e vet dhe u dëmtua edhe vet. Edhe humbi dhe jetën më mbrapa. Pra ka ndodhur atë që tham edhe më parë, ka ndodhur në orët e para të mëngjesit. Është mos kujdesi i qytetarëve, është mos vendosja e sinjalizuesve, gjithashtu edhe mbushja dhe rimbushja. Pra po të kemi kujdes në këto tre faza, edhe ngjarjet do jenë më të pakta. Ju falenderojmë që ju kishim në mëngjes. Faleminderit juve.